Në një rajon të njohur për dhunën, spirali i fundit i Ekuadorit drejt paligjshmërisë dhe gjakderdhjes bie në sy. Krimi i vdekjeprurës në vendin e Andeve ka arritur tani maksimumin historik me një shkallë kombëtare të vrasjeve që të kalon ato të Brazilit dhe Meksikës, renditura prej kohësh ndër vendet më vrasëse të Amerikës Latine. Në qendër të problemeve të Ekuadorit është kërkesa e pafund globale për kokainë. Fal pjesërisht bandave ballkanike, Ekuadori tani shërben si një qendër për transportin dhe eksportin e kokainës nga Kolumbia dhe Peruja. Kriza është akute në Esmeraldas në kufirin kolumbian, veçanërisht në qytetin port të Guayaquil, porta e vendit drejt botës, vendi i 5 nga 8 terminalet e transportit të vendit. Qyteti më i pasur i Ekuadorit është gjithashtu një nga 25 më të rrezikshmit në botë. Guayaquil, vitin e kaluar, regjistroi rreth 27.7 vrasje për 100.000 banor, 7 fishuar në 5 vjet. Kaosi vazhdon pavarësisht të gjendjeve të jashtëzakonshme, të shpallura që nga mesi i vitit 2021. Rritja e dhunës vjen nga një rritje e mprete mosmarrveshjeve vdekjeprurse midis grupeve të organizuara që konkurrojnë për avantazhe në tregtinë e rritjes të kokainës në Ekuador, me pasoja shumë të rënda për tek këtij kombi prej 18 milion banorësh, duke nxitur tregtin vdekjeprurse të drogës, u shfaqen grupime të rrjeteve kriminale me shtrirje dhe ambicie globale. Lidhja evropiane. Krimi organizuar shqiptar filloi të migronte në Ekuador në vitet 90, joshu nga perspektiva e bashkimit të forcave me kartelet lokale të lulzuara dhe kontrollet relativisht të dobta kufitare. Deri vonë, shqiptarët mund të hynin lirisht në Ekuador pa vizë. Përfundoi kur Ekuadori vendosi kërkesa më të forta për viza në vitin 2020. Afërsisht 33% e kokainës së kapur në Ekuador në 2021-shin ishte destinuar për tregjet evropiane, krahasuar me vetëm 9% në 2019-ën. Ballkani është një qendër e re kyçe në këtë tregti fitimprurse ndërkontinentale të drogës, që ka vlerën e mbi 10 miliard dollar, e bandat shqiptare që luajnë një rol gjithnjë më të spikatur në të dy anët e Ekuadorit. Me operacionet kundër narkotikëve që shtrëngojnë Brazilin, Kolumbin dhe Perun, Ekuadori është kthyer në një vend të ëmbël për trafikantët e huaj, dollarizimi dhe korrupsioni i lecojnë blerjen e dokumenteve falso si identifikimi personal, pasaporta dhe licencat e eksportit. Shumica operatorëve të njohur të krimit shqiptar banojnë në Guayaquil, shpesh me identitete të rreme. Mediat ballkanike të lajmeve nuk kursyen detaje se si kartelet shqiptare, kolumbiane, meksikane, madje edhe ruse, luftojnë për kontrollin e Guayaquil. Të paktën 6 shqiptarë u ekzekutuan në stilin e bandave në dekadën e fundit. Disa burimet e inteligjencës ekuadoriane sugjerojnë se shqiptarët rekrutojnë banda dominuese lokale si partnerët e preferuar, ndërsa burimet të tjera thonë se shqiptarët synojnë përfundimisht të kontrollojnë të gjithë zinxhirin e furnizimit. Mafia shqiptare përdor një mori mashtrimesh për trafikun e drogës, që nga përdorimi i kompanive të para për të fshehur kokainën në dërgesat e bananeve, çajit dhe karkalecave, e deri te klonimi i vulave doganore për të maskuar kontejnerët e thyer. Pak nga kjo do të ishte e mundur pa një shkelje syri dhe një tundje me kokë nga zyrtarët. Inteligjenca ekuadoriane ka mbajtur prej kohësh nën vëzhgim mafian shqiptare. Dy burime të ndryshme të inteligjencës të konsultuara shkuan aq larg sa sugjeruan një marrëveshje të fshehtë në nivelit të lartë midis policisë ekuadoriane dhe mafias shqiptare, një nga antarët e bandës së cilës thuhet se vdiq në duart e policisë, ndërsa këto raporte mbeten të pakonfirmuara, ato lënë pak dyshime për kthesën e tmerrshme drejt ligjit, rendit dhe sigurisë publike në Ekuador. Përshtati pamfleti marr nga America's Quarterly.